Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Pini një gotë nga kjo pje dhe do largoni kaps në kore rekord. Lëngu i aloe vera është i njohur, por ashtë të vërtet që është ta që shëndechëm sa pretendohet, Nutricionistët kanë treguar përfitime dhe rezicet e lëngu të aloe verës. Aloe vera është plot me vitamina dhe minerale. Aloe vera përmban më shumë se 75 komponime të ndryshme që rrisin rezistencën e shëndetit, përfshirë vitaminat antioksiduese A, C D, B, B, dhe E, vitamin B12 dhe minerale të tila si zinku, bakri, seleni, kaliumi dhe kalciumi si pas u lëmtimeve në numrin e molekulave në mars 2020. Këto janë disa nga rësue që një dietologe në New York me ndohëm se lëngu i aloe vera është një kur për të gjithë ne. Aloe vera është një forcues i sistemit imunitar. Lëngu i aloe vera është një stimulues i sistemit imunitar për shkak të një substance. A i gjithashtu ka veti antivirale, në mund të që të soj kolon dhe të ndihmoj me azmen. Aloe vera është një anti-inflamator dhe përmban acid salicilik për dhimbje dhe lehtësim të inflamacionit, thot ajo. Aloe vera mund të zbus dhimbje të barkut. Lëngu i aloe vera ndihmon në balancimin e baktereve të mira, duke përfqirë kapsëllëkun dhe gjithashtu, Aleo Latex përdoret si një laksativ për të trajtuar kapsëllëkun. Latex përmban antra kinone të tila si aloin, i cili ju ndihmon që të shkoni në banj. Instituti i Shkencave të Shëndetit Mjekësor Tregon se sa ky laksativ është i fuqishëm në lëngu një aloe verës. Shurup për kapslëk Edhe konsumimi i ushqimeve të pasura me fibra është kyqe. Kapslëk është një nga problemet më të zakonshme tretëse. Shkaktohet gjithashtu nga ndryshimet në shprejhite zorëve që vështirëson hedhjen jashtë të mbetjeve. Kapsëllë ku gjithashtu në zitë dhimbje abdominale, të lashe në zorë, gazdra dhe ndjenjë të përgjithshme të pare hatis. Si Sti pasoj e kësaj, falë hel të cilat mbesin në zorë, shkaktohen komplikime dhe gjithashtu ka nevoj për vëmëndje mjekësore për vite resht ku janë përdorur si një ilaq njohur dhe një ndërzgjidit më të mira për kapsëdhëkun, ilaq për tretjen dhe gjithashtu ato jo vetëm që promovojnë lëvizin e zorëve, por një kohostisht ndihmojnë edhe në promovimin e lëvizdeve të zorëve, reduktimin dhe inflamacionin dhe acidet posedojnë edhe sasit të më dha Me fibra, nutriente që ja shqitjes i apin volum dhe e bëjnë më të lehtë kalimi në përzor, janë ushqim probiotik që që lizat e përdorin si derivate. Përbërsi që do t'ju duhen janë 10 kumbula, lëngu në një limoni, një të dytën e gotë të sui, blender dhe kavanoz me kapak. Përgatitja Shtoni kumbullat në blender dhe më pas shtoni lëngu në një limoni dhe gjus më gote me uj. Procedoj një përbërsti tuaj për 2 ose 3 minuta për të siguruar se janë përzirë mirë. Kur përmbajtja është e butë dhe e trash, atëherë e ruani atë në kavanoz dhe e ruani në frigoriferë. Sita konsumoni Nëse regullisht vuani nga kapsëllëku, konsumoni 3 lukë shuru para ka fjalit, 3 lukë në drekë dhe 2 lukë pas dite. Nëse gjëndja juaj është kërnike, konsumoni doza më të larta. Për të parendaluar kapsëllëkun, mërni 2 lukë në ditë. Hiqni qafe kapsëllëkun dhe toksinat vetë me uthull dhe mjaltë. Nëse veç sa jeni këthyrë nga pushimet apo keni marë vendimet e dura, rejtë ushimi që konsumoni dhe nuk ndjeni mirë, atëherë, egziston një ilaq naturali cili mund t'ju ndihmoj. Pastrimi i zorës të trash para she, heqen e toksinave nga trupi dhe regullimin e sistemi të tretjes pas një fundjave apo pas disa ditëve pushimi të gabuar. Një kohës të ishtë më e mira e kësaj, është se pastrimi i zorës të trash mund të bëhet me i lachin që përmban vetëm dy përbërës, edhe që të dy veç i keni në shtëpin tuaj. të uaj. Përbërësit që do t'ju duen janë 250 ml ujë, 2 luk gjele uthull organike të mollës, 2 luk gjele mjalt organik. Përgatitja Të ndeni uthullën e mollës për të përzdir pjesën e pa filtruar që gjendet poshtë. 2 luk gjele të uthullës të jashtoni 250 ml ujtë ngrotë. Produktit i ashtoni edhe mjaltin organik. Për bërsti duhet i përzdini dhere sa të shpërndahet mjalti. Pia preferohet që të konsumohet gjdo mëngjes, por një kostisht mund të konsumohet edhe për gjatë ditës. Këto janë ushqime të cilat luftojnë kapsëllëkun. Mol Një mol në ditë mban larkë doktorin dhe kjo është një mendim shumë i saktë. Fruti që u jep 4 gram fibra ndihmon në zdorën të uaj të lëviz në bazë ditore. Mollët përmbajnë pektin e cila është një fibër e treqme e një për vetit e saj laksative. Në një studim të të djetë pjesë morën suplemente pektine dhe rezultatet ishin spektakolare pas 4 javësh. Kivi, fruti është i njërë për veprimin e ti kunder kapsë stimulon sistemin tretës dhe përshpejton lëvizjen e zorëve. Në një studim të më parëshëm të pjesmarësve që u ndanë në kapsëllëk dhe jo kapsëllëk, u vërre se kishe rezultate pozitive në të gjithë grupin, pra bëni një smuthi me kivi dhe do të keni lehtësim gjatë verës. Fiqë dhe lamë të mirë kapsëllëkut Fiqë të thatë në veçanti, ju japin edhe shumë fibra. Mendo se gjysme e filgjanit është e barabartë po ashtu me 30% të nevojave tuaja ditore për fibra. Në një studim, prej 20 vullnetarve fiqtë përmjërstuan strukturën e jashqitjes dhe reduktuan djeshëm në gërqët e barkut të shkaktuara nga kapsëdhoku. Thierzat Gjithashtu, ju e dini që shumica e bishtajoreve ndihmojnë shumë në lëvizën e zorëve. Përveç marjes të fibrave, thjerëza të rrisin prodhimin e acidit burdrik i cili nëzitë lëvizën e sistemit tretës. Në verë do t'i hani më lehtë në salatat të freskëta me perime. Patate e ëmbëllë Ju tashmë keni arsye të mjaftueshme për të ngrënë patate të ëmbla, por tani ju zbuloni se ato ju ndihmojnë të vizitoni tualetin më shpesh. Ata ka naj shumë fibra sa që mund t'i përfshini në salatat të ndryshme dhe t'i zëvëndësoni patate të plastike me to. Kefir Qëmë është i fermentuar i cili përmban probiotik të cilët janë bakterit të shëndechme në zorë. Studimet të panumërta kanë treguar së të kefiri është një alat i madhë kundër kapsëllogut. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlquar ato. Falimin deri që e pa të video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin të uaj në mënyrë që të informohen edhe shokët uaj. Falimin derit.